Holivudskih filmova, napravljena iz dva dela pregrađenih staklom. Nga këtu, Agencia Serbe për Siguri dhe Informacion BIA vëzhgon çdo gjë të dyshemt. Në radar kanë edhe problemet e fqinjëve edhe atë në Kosovë. Kjo zbulua të martën pas dite kur në pikën kufitare të Jarinjes, policia ndaloi Alimir Omerovicin, boshnjakun nga Obiliqi, cili po kthehej nga Beogradi. Mas pori s'ka ndosht me na kalzu pse. E tani na ka thonë që po mljupi Beogradi, edhe që duhet me prit një person, bies, me folp me mu. Pas 3 orë pritje, zyrtari sigurimit erdhi me pyetje të thjeshta për 21 vjeçarin. Krejt kanë folë profesionalisht këto, të s'kanë bërë probleme as diçka me mre, ose më ka vetë qa përmenon ti, pse s'kena dosh me lëshu me kalu edin. Edhe unë i thash, përbesoj që është për problem që e kom me kujshi, se Nena Dradanovic është fqinji i parë dhe i vetëm i Omeroviqeve në këtë ndërtesë që dikur ishte shkollë mesme. I njëjti sipas boshnjakëve që u vendosën në objekt në 2008-ën u a bën jetën të pamundur vetëm për t'i përzën prej aty. Me në nodin kom probleme të mas pakti 10 vjetë. Ai me ndonë se kjo ndërtesë ka i të ty në ashtë. Kini po edhe vetë, 5 banesa i kanë zonë, kure kena vetë, pse po pagun që renë, vetë po thotë mos me ardhë i shqiptarë aty me hi. Gjatë kohës sa ekipi i klanit që ndroj në ndërtes takoj Radanovicin, i cili nuk deshe të flasë asgjë për familjen Omerovic, apo pretendimet e tyre rreth bias, përveç që i quajti të sëmur mendërisht. Këtë pretendime hodhën poshtë fqinjët. Ndërko objekti që Serbi tha se është pronë private e ti nuk diet ende nëse është pronë e komunës apo kekut, por se nuk i përket as një individje, konfirmoj nën kryetari i Obiliqit i Bosh Mjekiqi.